Venire, kërkojmë halal për shkak të interesimit të madhë për koncertin islam që do të mbahet me 15 prill, ora 13. Janë lajmruar mbi 2000 persona dhe jemi obliguar që të kemi një lokal më të përshtatshëm për mysafirët tanë. Adresa e re dhe lokali është Bashkent, Dygyn Saraj, rruga Helveg 44, në qytetin Ham të Gjermanisë. Me nderime organizatorët e shoqatës kulturore Amaneti.